Dhe gjuam shtu një për në fën muan nga kuni si panan të më cilët janë shumë me që të minë të emision të hashtag gjesi, po dhe televizioni shtatë me qesë dhe thuj se nuk kemi as net festive, as festa ndryshme, me cilë nuk kemi pjesëmarje të tyne. E kjo, ju në asesh me qenë se janë një prej kurëve që kurin suksese gjithandej në festivale, pjesëmarje të ndryshme, kështu që ju në asesh edhe e lëshume dhe gjuhë një performans nga ta me qenë se intervista e parë për sot edhe e tarishme i dedikot pikrisht atyre. Në lidhje direkte dhe za kemi me Emli Kelmendi me cilin do flasim sa i përket një bashkëpunimi, sa i përket një përfaqësimi të Kosovës në garën më të madhe, e cila është European Festival for Young People, ku në mesin në 19 shteteve dhe 91 kurëve pjesëmarrës do të jetë pashtu edhe kurin nga Kosova, kurin si panantum. U besoj që Memblin e kemi i gati, i kemi a japë pak vërësia dhe riso edhe u realizu lidhja se pa të mbra pak probleme teknike, kështu që bëjdhemi ati mirë mëngjesi me shpresën që da dhe gjë. Mirë mëngjesi. Merë më nxese, me imbli edhe për ty. Okej, po më duke... Okej, po jemi stupen se patëm pak probleme edhe me lidhje edhe me dëgjime. Si jemi imbli fillimisht, si ke kalu gjatë këtyre ditve, keni pas pjesëmarjet shumë ta, gjithmonë levizje. Mirë, falënderit, po në fakt kjo javë ka qenë pak më nga kuar, për shkak se gjithë dhe kjo javë e fundit e kodat nga kesëm si qike, veçanërisht kër flasin që jemi paragorave, kjo e bënë edhe matë rritet pak presioni, mirë për me gjithatë, paralelisht e rritet edhe motive, sepse kër flasin për përfaqësim të vendit. Unë po besoj që ne tashmë jemi në një rrugë shumë të mirë, edhe për gjatë gjithë këtyre javëve, ne kemi punu në njërë intenzive për këtë gorë, një gorë shumë e rëndësishme për neve, me faktin që ne këthemi pas dy viteve, ku para dy viteve ne kemi dalë fitus në të dy kategorit, kategoria F dhe kategoria G, që janë kategorit më të fshira të festivalit, në rikëthejhemi tani në përsëri në kategorin G, mirë po kësa e radhe janë 60% e antarëve të cilët nuk kanë qenë në realisht më herët në ultimin tonë të porë në Belgjikë, edhe po besoj që në këtë rukëtima sfidus, natyresht që do tjetë edhe i bukur, edhe përshë presoj që përsëri do të themi triumfus në vendit tonë, si kurse gjitha pjesëmarët që i kemi pasë përgjatë të këtyne vitë, sepse po flasim që ne jemi, veqë ne kemi punu shumë për këtë gorë, edhe realisht ne sonë të uftojmë për në Belgjikë, dhe po shpresoj që gjithë shka të shka rrugën e dukur. E përmendet që janë 60 antarë të rinë, që nuk kanë qenë më herët në pjesëmarjen para dy viteve në festivalin e Belgjikës. Pse 60 antarë të rinë e keni bo qëllimisht, apo? Jo, ndështë nuk në dëgju mirë, 60% të antarë dhe janë të rinë. A, 60%, okej. 60%. Jemi me 28 antarë shkojnë dhe thëtë në Belgjikë kështë e rodhe, dhe të kemi vetëm 28 antarë të kurit, ndërso dhe të thotë janë 60%. Për arsye se festivali i dedikohet kurëve për tri, dhe të thotë deri në një moshët e limituar, pra ndaj kështë e rodhe dhe të thotëm me këtë numër, dhe të thotë deri 28 persona. Ishtë në herë në festivalit të tila, të misioni kurit tonë në mbetet të diplomacia kulturore, zhvillimi i trashëgimisë kulturore dhe veçanërisht promovimi i veprave të kompozitorëve tonë. E bukur është që me një herë me datën 29 ne do të kemi një koncert, sepse festivalit çdo herë për mbrenda vetës për disa kohë të cilët ata mendojnë dhe ftojnë natyrisht, ata japin mundësi për me shfaqur edhe koncerte ndara prej gorës, që na me një herë me datën 29, do të thotë nesër, dhe do t'jemi pjesë një koncerti ku të gjitha veprat do t'jenë shqiptore. Vepra nga Santoni, Regjo Mulliqi, e kompozitor të onë të shuar, do të thotë një koncert të dikur e se 20 minut, për të vazhdu me njëherë pastaj me datën 30 që i bjen të shtunën, ne do të futemi në gorë, dikur në rëthorës 14, në Nërpelt, dhe për neve është shumë privilegji ma,
sepse në këtë gare do t'jene antarë të juris, emrat të shuar të skenës botërore, pra ndaj po besoj që për neve ka me qenë një sfidë, dhe mirë po be, me gjithat unë jam të jetë i lumëtën që me plet vështërsi që kemi hafasë një gjatë këti rukëtimi, e veçanërisht gjatë këtyre ditëve të fundit, po shpresoj që gjithë shka në fund do të kurorizohet me sukses. Po, 19 shtete e 91 kone, nuk janë hiç pak numër i vogël, kështu që konkurrencën duket se e paske, me në po gjithësëse e suksesit që keni pas dhe një tash, dëshmojnë që në shtadhe nuk e ndjenin shumë konkurrencën. Unë e kom thonë dhe vazhdoj me besu njëjtë, sepse ne si shtetë kemi një rini te për shëndosh, edhe ne si shtetë dhe gjitha këto vite të cilat ne kemi qenë të izoluar, veçanërisht në procesin e vizave, por mendoj edhe kam, edhe besoj se cili për neshë mendoj që është gabim edhe ka qenë gabim, sepse mirë po me gjitha të arti, sporti, gjitha herë kanë deportu dhe kanë thuj gjitha barierat, ne shpesh herë me shumë me modesti po i themu që për pos para gjykimeve shumë të cilët fatkecisht i kam për vendin tonë, ne kemi arrit me i thy ato para gjykime dhe shpesh herë me sfidu edhe kore të cilat kanë këtë tradit dhe kanë një background dhe shumë të malë në muzikën korale, ne kemi arrit me qene triumfuse dhe në vendet e tyne. Pra ndaj kjo arrihet vishë me punë dhe me përkushtim, thash që ne jemi tetur edhe të pasionuar, e mi bidjeta jemi shumë atë dashës në kuptimin e kur është të puna e promovimit vendit i jashtë vendit. Po flasë momentin kur dalim ma tja, po deri sa bojemi së shëshnia të re, është i shka tjetër, dhe sa të mlevem. Do të garani në kategorin G, që shë dhe e përmendët, po edhe e përmendët që është një prej kategorive më të fështira. Po sepse gjithë festivale i ka kategoritë e veta, do të thotë kjo kategoria G përfshin kore të mikte, dhe mirë po për post që dirigenti është e ka të lejuar që të zgjedhë raportorin, është edhe një pjeve për tjetër që festivali e obligon korin se cilin korte të ndonë një vepër të më thonë të obliguar, që këtë rrash është një vepër flamone, mirë po që ka është një karakteristik di që kanë ndryshë për festivalive tjera, sepse vepra mundet me qene përpunuar, se cili kor mundet me përpunu në mënyrën e vetë, edhe në gjuhën e vetë, të njëjtën te muzikore. Natyrisht që korët, cilat nuk kanë kompozitor ose aranzer mbrenda korit vetë, ata angazhojnë aranzer të tjerë, në këtë rast unë kam bo aranzhimin, edhe kam përpunu këtë kongë, pa dollë diçka shumë e bukur, atraktive, edhe bukra bendoj që në lidhje me këtë pikë është që kjo jep mundësi që gjitha korët mund të shprehen lirshëm edhe bëj një interpretim ndryshë për njërën e sjetërës, pra ndaj ka një diferencim edhe në aspektin kompozicional, edhe në aspektin e teknik dhe në aspektin e interpretimit, pra ndaj unë besoj fuqishëm që ne do të dalim më ndryshe se korët e tjera, sepse duke njoftë dhe backgroundin e disa koreve pjesëmarrëse me cilët ne edhe jemi ballafaçuar në të kaluarën, ose kam dëgju për koret e tjera, unë kam bërë edhe një analizë të repertorit, veçanërisht për gjatë këtyre ditëve, po mendoj që teknikisht ne qëndrojmë shumë mirë, mirë po me gjithatë që kjo nuk do të thotë që ne pa tjetër duke të dalim me fitus, sepse flasim për koret të cilat janë shumë të mirë dhe kanë një background të mirë, sidomos në promovimin dhe në festivalet e tjera botnore. Mirë po, unë jam jashtëzakonisht të falenderues të gjithë antarëve të korit që vazhdimisht e bën një sakrificë dhe një përkushtim, një dedikim të për të madhë që ne me të qenë të barabart me tjetë edhe kam punu shumë në gjitha ato kërkesat e mija si dirigent në veprat edhe po besoj që gjithë për mund për të nashër shpërblet me sukses. Po, janë të rinë pjesë marë se entuziasa i përket kësaj pjesë marje me qenë se ju ndojnë vetëm 2-3 ditë. Po, sigurit, se po flasim për pjesë marje në gorë, dhe të këta të rritë, të cilët nuk kanë pas një përvojt më heshme, natyreshe duket interesante.
E për mua, edhe pse ka më një përvojë, është e jo edhe aqë shumë të modhe në gora, mirë po morë parasysh janë në bitë 85% vjetë ndërkomtore, vetëm e kurin si për anë për gjatë një viteve, qasin vetëm aktivitetet ndërkomtore, janë të rëndë shtepe. Me gjithat, unë e kom një eksperiencë në bropa, mirë po me gjithat, gjithdo herët e unë betit emocionive që janë të gora. Dhe ndaj, në fetë, fjolla gorë, dhe thët e rritë pak presionin, e ngritë pak motivin, edhe po besoj që kjo në ndimon edhe në borbire. Ne se shqiptarët, ne shqiptarët po mendoj, e po flasim këtë pikë në lidhje me, ne dim shumë mirë me funksionu, si do mos bashkë, kur vjen puna dhe të fundi. Kuri Siparanto më zgjedh një prej kureve më të mira në botë, në vendin e 30 është rënditur sa i përket ansambleve më të mira, sa i përket edhe vokalit. Ku keni mbështetës nga qeveria apo institucionet, mbështetës financiare, kam fjallin? Me thonë të drejtën, po mbështetjen institucionale ne nuk kishëm në mujtë me funksionohë, sepse ne jemi kërë vullnetarë, edhe gjithë kori përbëhet të do thot të prej një numrit të madhë të antarve, që janë rrëtë 50 antar të kori që vi prej vendeve të ndryshme. Përkroja më e madhe vjene prej Ministrisë e Kulturës, Ministrisë e Punëve të Jashtme, kemi përkroje të vazhdushme nga Presidenca e Kosovës, duke mësë të nashkaluar me ato mundësit e veta edhe komunën e pesë. Pastaj kemi edhe mbështetje duke ju falenderu ligjit të zbulërimit edhe prej sektorit privat, mirë po një mbështetje të jashtëzakonshme, jo për çështje të marketingut, mirë po në që ne funksionojmë në formë vullnetare, atëherë që bën më të bukur edhe më inovative punën tonë, kemi mbështetje të madhe nga Fondacioni Sunny Hill Festival, gjë për cilën ne jemi falendërues dhe kam përmend disa herë dhe vazhdojmë arrit potencu që mos kishte më qenë Fondacioni Dua Lipës, ne nuk ishëm e mujtë me arritë me shku në Kore vitin e kaluar, me që rrasë ne kemi të shmu si sukses dhe kemi sjellë Kosovës dy medaljet e orta, mirë po kemi edhe prej ambasadës Zvicra në një përkroje të mirë, edhe për sektorit privat, tash nëse përmendit disa prej tyne mund të hi në hak të tjerve, mirë po të janë të shtumë të atat të cilët me gjithat të përkrojnë punën tonë, varsisht për barierave që ne kemi gjatë të rrugëtimit, e që janë shumë të fatë. Po, me qenë se është një kohë që funksionon në bazë vullnetuar, është përgjithsi është vështirë kjo me mendu që gjithmonë në shtatë duhet me gjithë një përkrojje. Realisht në përbot institucionet kulturore punojnë shumë mirë në këtë pikë, sepse mirë po më i me thonë që dhe të ne është nuk është dhe asë këtë që i përket të përkrojës institucionet, ale pak të në deri tash këtu të ka qenë. Mirë po po besoj që ne si shoqni duhet me përposë aspektit financiar, që mendoj që nga njerë është më pak i rëndësishëm se so aspektit tjetër etik dhe moral, mendoj që ne si shoqni duhet me posë kujdese ka shirë njonit e tjetët e vrejle, shtomë peshë studentët në zënës frigohen nga dhe thëtë ligjeratat, nëse vinë këtë festival, unë e humbi vitin, dhe thëtë imaginoj shpesherë, për shemë me përbollën me situatet e tila, të cilat natyrisht për mu nuk janë të kuptushme, me që unë vetë janë pedagogë dhe punojnë në arsim, mirë po nëse një studentit i vjen mundësia me lujtë për të qujtë kushtimisht në sport. Për Barcelonën, atëherë edhe unë si profesori thëmë që jo nuk mund është me shku atje me lujtë se ki ligjeratë e unë, po besoj që nuk ishme ti ngu bukur. Kjo është një nga pej pikave që aktualisht po bëlla faqohemi, e kuptoj procesin, e kuptoj edukimin, e kuptoj aspektin pedagogik, mirë po kur është të përfacimi shtetit se cili pej neshe duhet të kemi një përgjëtësi për mbranda vetën, sepse mbi gjitha kjo e ngritë dhe moralin përgjësisht, edhe një kësisht ne i motivojme dhe të tjerët në kuptimin e dashurisë ndaj vendit, e mbi gjitha morë parasysh që gjitha këto vite ne kemi qenë të izoluar si shtetë, të rritë nuk kam pas mundësi, une shpeshere kom thone dhe vazhdoj me mendu njëjtë dhe besoj fuqishëm që ne si popu kemi nevoj sinqerisht me dojnë edhe me po realisht që shpunksionon artin e përbotë, edhe kjo është një mësim në vetë, sepse
Nuk është edukimi vetëm ato të cilëm ne e morim gjatë shkollës apo gjatë studimeve. Edukim është takuesh edhe bashkëpunon me të tjerë, e mbi gjitha e ki mundësin me prejke së kena të mdojtë, që ne e kemi dëshmu, ne kemi qenë, për shambull, nësë kemi koncertu në skenat më të mdojtë të muzikës në botë, për me ndim solën e Filharmonisë Berlinit, ose hiq vetëm këtë fundit që ishëm në Vienna Concert House, me orkestrën shtetërore të Simfonisë së Vienës, ne kishim do të thotë kishim paraqitje në Simfoninë e 9 të Beethovenit 3 në të radha zi për pardon për vitin e ri. Edhe një diçka e bukur që për premier po e bëj për ju, që më një herë me datën 7 maj na do të jemi përsëri në Vienë, do të koncertojmë në Vienna Concert House, në salën e madhe, me orkestrën simfonike të Vienës, me korin e njohur Vienna Sing Academy, do të ngjitemi në skenë për të këndu veprën e në simfonisë së 9 të kompozitorit të shquar Beethoven. E bukra që koncertit dhe dirigjohet nga Jana Malic, një top dirigjente botnore, dinë në muzicientet për që ka po flasë, e kur t'i vjen mundësia një studentit me dalin skenë dhe me koncertu me orkestrën shtetnore të Vienës, edhe me një dirigjente, top dirigjente të cilën në një bilet me shku me po një dirigjente të tiju ka një kosto të maramense, nëse unë e si pedagog atëherë i thëmë që jo ki ligjerate unë, nuk mund është me shku atje, po besoj që ju vetë e vlerësoni këtë pikë. Po a jënë shpeshta këtu në asë të kur ndodhë kja? Po ndashta kjo ma mirë po pyte prej pjesëmarrësve të korit, sepse nuk është e ti, kemi po flasë vetëm atyune të cilat unë i ndëgjoj. Unë nuk dhash në ndonjë diçka konkrete, mirë po barriere studentve është më shumë të që ndodhë në këtë pikë. Po realisht një shans shumë e mirë e trimve, që të dalin jashtë Kosovës të marrin pjesë në skena ndërkombëtare dhe festivale prestigjioze, qysh është edhe festivali i të rinve në Belgjikë. Kështu që një shansë shumë i mirë gjithë ata të rinve që do të marrin pjesë kësaj radhe dhe po besoj që synime keni edhe fitoren e madhe. Pikërisht edhe për ato jemi nisur dhe më vjen shumë mirë që energjia dhe potenciali që ne kemi për në brenda është shumë i bukur edhe po besoj që ne do të rezultojmë për sëri me sukses. Me imle, po të falëndrojmë shumë për një intervjistën edhe gjitha këto detaje, nuk dyshojmë suksesin tuaj edhe për pasimin e denjë që i bëni fillimisht korit, si panantum, pas të dhe vendit tonë edhe artit edhe kulturës kosovane. Në atësi që gjithdohë gjitha këtu me juve dhe shikus të juve dhe një përsesht në lejoni që në avrin e gjithë antarë dhe stafit korit si parantum, që ju falimderojmë për përkrojën e vazhdushme, sepse kjo përkrojë është e të dëmë thënë se në rukëtimin tërë. Na vjenë, vjenë. Alemi ndere shumë me mble, fat. Falimderojmë. Edhe shëndet. Edhe shëndet edhe fat.